Naj i dham faktet tona. Prokurori ja u mundua me arsytua dhe kërkej këtë tri vite burg. Avokatja i dha provat cilat i kishëm, që nuk kom pas qëllim më hi në Serbi, se s'kam qalipu në Serbi me patike dhe me trenerka, edhe me një armë, qëfar domi më i bëjnë me armë zyrtare në Serbi. Ata arsua kryesore tyne i me armë paleje. Dhe thët ata më akuzeshin mu se u bërë, po nuk kam qëllim, se s'kom dosh më armë në Serbi, po terë edhe mjegla më ka punë, dhe jam hi në fshat nuk e kom ditë ku jam. Se kem ditë, në absolutikisht se kem ditë ku jam. Kërë na hi në fshat e këna, po pëse se ke gjujtë? Pëse se ke gjujtë armën? Po s'ma ka dhonë më shteti me gjujtë armën. Armën ma ka dhonë me majtë. Qëfar armë ka qenë ajo? Armë amerikane, revolja amerikane. Gardiant e burgu kanë gjenë jashtë zakonisht korekt. Unë e kumë paramendu burgun ferë, edhe kumë ditë që Unë e ku mendoz që në burg, vrasja vlazëve bëty që i ka ndodhë në Kushumli. Po atë burgosni të më kanë të regu që në atë burg ku kam qenë nëne, kanë qenë vlazëve bëty që. Edhe një mbromje, i kanë marë tretë dhe i kanë përshkatue. Tash, unë e këtë lajme e kumë kuptue, me 17 janar më ka të regu një burgosër serba të. Tha, këtu janë konë vlazëve bëty që edhe këta i kanë marë, tha dhe i kanë përshkatue. Ta është një ndjenjë pak, ne e dim që a kina kalu, edhe ishtë po me të fundrejten autoritetet e burgut kanë qenë njerë zakonisht korekt, nuk kanë bo ndasi, aja ka qenë një përparësie e madhe, kurse me të burgosën është dosht më qëndru që shumë kohi e me majtë atë principin cilat i kam edhe me qëndru me ta. Fatmirësisht nuk kom pasë probleme. Nuk kom posë probleme, i kem menagju problemet, po rinia ty në është përkeqardhe. Ne kem një rini tjarë zakonshme, rinia ty në është përkeqardhe. Unë me kom pritë që i dënona dy vite gjysë pa kur që. Bash pa kur që heqë, po u dashke me pagu një qmim si shqiptarë. Po nashta si shqiptarë me pagu edhe pe pagu, s'ko gojle, kina fitur shumë edhe qashmim pe paguj, s'ko problem. Sot nuk kum besu që kum u lirue, nuk kum, është befasi për mua lirimi, po që, fat, po ta fat. A ka qenë një rajot e po që ke qëndru në burga? Aty në ju kum thonë që nuk kam qenë asë njëherë në burg, po unë kam qenë aktivist politik i Levizës dhe dëndo që kam qenë me 10 rajherë në burg. E dhe të burgosën me ju kum thonë që jo është here a por, që jëmë në burg, edhe nuk i di regullat që shënë burg, po në vërtetën i disha shumë mirë që shënë regullat, se kam qenë disa herë. Po, burgjet tona, me krasim me burgjet Serbien hotele, edhe kësha lutë qeverin me ndru emnin, mos më konë burgje, mos më thonë burgje, po me i quajtë hotele. Faleminderit shumë. Faleminderit.